Rama, hajde këtu dhe bëj dush, të shiko që i ke bë dush. Duhet vetëm të kuptoj se çfarë ka dësh me thonë autori me këtë shëndim që kanë bërë kur Rama. A është një ujë mbledhës? A është një uturak? Lindist? Cili ka qenë vizioni atij artisti kontemporan që na ka fut neve tani në kolaps dhe në mendime me këtë velën e betonit këtu. Ky është muri antik i Durrësit, është një nga elementet më kryesorë që na përfaqëson ne si dyra dhe si një nga vendet më të lashta arkeologjike. Durrësi ka histori më të lashtë se Torra Veneciane, por këtu kanë godit me më trafik arkeologjinë dhe historinë dhe kanë bërë këtë velën e betonit këtu. Tani është koncepti i Shatrivanit përmbysur që kanë bërë këta. Do ftoja kryeministrin Rama me pasaportën europiane, vinte të lajë këtu te Veliera në Durrës, sepse do jetë dushi më klasik që ai ka bërë. Nuk e di se si e ka marrëdhënien me ujin, në gjithë këtë beton që kanë hedhur këtu, duke gërmuar edhe në zonë arkeologjike A. Kujdes. Ajo aty është zonë arkeologjike A, pra ato 2 pilota që vendosen këtu, kanë vendosur në mënyrë palishme. Këtu ka qenë gjykata. Dhe ne kemi fituar çështën gjykatën administrative, por edhe pse gjykata ka vendosur pro qytetarëve dhe kundër betonizimit të Durrësit me këtë velierën për $6 milion, shiko çka kanë bërë. Ky grup turistësh nuk vjen për velierën, nuk vjen për betonin, vjen për dyraun. Shiko, e kanë sy gjithë duke parë murin antik Durrësit, Torrën Veneciane. Në rast se do fokusojmë pak atë pjesën e murit, atje e kanë futur murin mes pallatit. Shiko. Ta shikojnë këta njerëz që janë këtu, cilët janë gjithë turistë, ja kanë shtypur kurrizin velierës. Shërben që mos lagë shiu.